Kohëve të fundit është shpeshtuar numri i qytetarëve të pandërgjeshëm, të cilët nevojat e tyre fiziologjike i kryejnë në këndin e urës së gurit. Një gjë e tillë kanë nxitur drejtuesit dhe anëtarët e OJC Arasta që të pastrojnë vendin nga kundërmimi i rënd, si dhe duke vendosur në mënyrë simbolike dy vaska. Drejtori ekzekutiv i këtij organizmi, Agon Gashi, tha se duke parë gjendjen e krijuar në një nga vendet më atraktive për vizitorë të shumtë, jemi detyruar që të ndërmarrim këtë aksion për pastrimin e urës, si dhe për të përquar mesazh për mirëmbajtje të saj, dhe në këtë pjesë të qytetit të ndërtohet një WC publike. Aktivitetin me sotën e kemi menduar një kohë të gjatë, mirë po e kemi shty deri sot me qëllim duke shpresuar që institucionet përgjegjëse do të marrin ndonjë mas për këtë vend dhe për këtë kundërmim që po ekziston në këtë vend. Mirë po deri sot për shkak neglizhencës së tyre nuk kanë marrë asnjë mas për këtë vend, atëherë edhe na e pam të obligueshme që të dalim të bëjmë një instalim të përkohshëm dhe pas saj të bëjmë edhe një pasim të këtë vendi, me qëllim të përqojmë mesajin të institucionet përkatëse, përgjese, për obligimin e tyre që duhet të kenë për të pastruar vendin e këtir, dhe për obligimin që e kanë që të bëjmë një WC publike në hapsirat e Shadervanit. A i përgjendjen e krijuar fajsoj institucionet dhe kërkoj nga ato që të angazhohen konkretisht dhe të angazhohen për të mos vijuar me ndotje të pakëndshme që po ju bëhet objekteve të rëndësishme që i ka Prizreni. Vetëm thash institucionet përgjese, sikur se janë ato komunale po edhe ato qendrore, gjithë ato kanë obligim për këtë vend historik. Nuk është puna që ne veç të krenohemi me Prizrenin, me historinë, kulturën e Prizrenit si krye qendër historike dhe kulturore e gjithë Kosovës, mirë po duhet të angazhohemi që të mbajmë pastër, sidomos kjo pjesë e qytetit, ura e gurit, është një pjesë ku vizitohet shumë nga vizitorët e huaj dhe është një pjesë ku fotografohen shumë qytetarë, se është e kap një pejzazh të kalas të xhamisë së Sinan Pashës, mirë po në këtë pjesë njeriu nuk mund të qëndrojë më shumë se një minutë. Edhe një minutë ndonjëherë kur është koha me vapë është e tepërt për shkak kundërmimit të tepërt që është. Po e shihni edhe antarët aktivistët tonë, të gjithë janë, shumica prej tyre janë me maska për shkak kundërmimit që po mbretëron në këtë vend. Po ne përveç kritikës dhe që doja të rreshim vëmendjes institucione përkatëse, përgjegjëse për këtë vend, ne nuk do mbesemi me kaq vetëm sa të kritikojmë, po kemi ndërmarrë një aktivitet që ndërlidhet me këtë edhe pastrimin e kësaj pjese, normal, me mundësit tona teknike sa i kemi, ndoshta nuk do tjetë ajo finalja, po kjo është vetëm një mesazh për institucionet që disa individ që dënë qytetin e Prizrenit mund të ndërmarrë një aktivitet pastrimit, e ata edhe më shumë mund të bëjnë për këtë qytet. Ndryshe ndotja dhe kundërmimin nga aromat të pakëndshme në këtë urë ka qenë dukurie ka hershme, ndërsa së fundi është rritur ndjeshëm numri i qytetarëve të pandërgjeshëm, të cilët jo vetëm që kryejnë nevojat fiziologjike aty, por gjuajnë edhe lënë mbeturina të shumta.